Por, ajo çfarë ne na bëri përshtypje, prandaj e pyeta dhe Elmën pak më përpara. Ishte ky person i cili shkon, pra ndodh kjo ngjarje, shkon dhe darkon dhe do largohemi direkt vullnet. Dhe shkon dhe darkon i qet pas vrasjes së bashkëshortes së tij. Çfarë na tregon për këtë personazh? Vazhdon ende te profili i psikopatisë dhe sociopatisë? Pa të shumë që vazhdo në taj profil, sepse kemi një mëndis të theksuar të empatis, të kuptimit të dhimbjes të tjetrin. Dhe më thënë, si që përmenda më herët një dhe këto mund të kategorizojme ka që informacione sa kemi sociopat ose me shregullim të psikopatis, të kategoria e vizionari, dhe më thënë, sepse ky kryen veprimet për të arritur të një vizion. Dhe më thënë, nëse analizojme dhe ato që e tha vullneti, fillimisht Liridona, e ka njohur nëpërmjet familjes Pacolli, e cila i ka ndihmuar, domethënë për ndoshta për një jetesë më të mirë, po ha mendsojmë, është plotësuar një ëndër, një vizion i tij, pastaj normalisht që ka pretenduar për akoma dhe më shumë. Padyshim që pastaj na jemi pas kryerjes së veprës ka e ka viju, ta themi, rutinën e tij normalisht, pa ndjerë, pa pas dhëmshuri, pa pas reflektim. As ndaj fëmijëve të tij, sa dhe ky është një detaj që nuk kuptohet dot. Pra, edhe ndaj dy fëmijëve të tij, edhe pra një personazh i tillë i cili dakord që kanë qenë prezent. Dhe vetë ka qenë shumë e fortë. Vullnet, se pati një shkëputje, nuk u dëgjove mirë. Po tam alibia që një baba i cili shpëton dy fëmijët e tij nga grabitësit, i cili ka ndarë si vrasi, është alibi shumë e fortë. Zëna e ka menduar shumë ta përdor në gjykatë. Pra ka përdor dhe fëmijët thuaj në këtë situatë. Elma. Po. Po, patyshim është një alibi e fort në mendjen e kryerjes të veprës, sepse normalisht një mendje sociopatike ose një mendje psikopatike nuk proceson informacionin siç ne e procesojmë, sepse për shembull të gjithë neve që kemi ta themi një shëndet mendor normal dhe emocional, e dim që kur ballafaqohemi me një skem krimi ose me një grabitje ose me një sjellje të dhunshme të cilës do kategori, përfshihemi të gjithë individët që jemi aty dhe është e papërcepueshme për një mendje normale se si dikush mund të largohet me dy fëmijët nga vendi i ngjarjes, nga vendi ku potencialisht ka qenë e dukshme që mund të kryej një vrasje, mund të kryej një lëndim, edhe nëse vjedhja ose kjo skem kishte me qenë totalisht reale. Nuk largohet as bashkëshorti dhe nuk largohet as bashkëshorti. Okej, përkej, shiko, nëse këto janë aty ku na çon logjika jonë, po ne dalemi gjithmonë që t'i japim një lloj profili këtij personazhi.